20 qytetit të vendit do të monitorohen 24 orë nga kamerat inteligjente. Deri më tani janë instaluar në 5 prej tyre. Në Tiranë, Kamës, Lezhë, Vlorë dhe Rrëshenë janë vendosur aktualisht kamerat, ndërsa në ditët në vijim do të instalohen në Durrës, Kruj, Laç, Kukës, Peshkopi, Shkodër, Kavaj, Elbasan, Lushnje, Korçë, Pogradec, Fier, Berat, Gjirokastër dhe Sarandë. Përmes këtyre pajisjeve të cilat janë me rezolucion të lartë, synohet që do goditen grupet kriminale, të rritet siguria, identifikimi i personave të dyshuar, si dhe monitorimi i trafikut rrugor. Për ekspertët e sigurisë, një vendim i tillë cilësohet shkelje të drejtave të njeriut. Kamera të cilat do jenë me audio, kemi shkelur në këtë mënyrë, me këtë vendim dhe me këtë urdhër dhe me sfundi me vendosjen dhe fillimi i vendosjes tyre e pajisjeve inteligjente, të drejtat e njeriut, se praktikisht kemi vendosur nën përgjim dhe nën hetim të gjithë qytetarët. Vendosja nën përgjim bëhet për individ të cilët ka dyshime të arsyeshme që po kryejnë vepra të ndryshme penale. Nga ana tjetër, informacionet që do të sigurohen mund të përdoren nga bandat kriminale përmes lidhjeve që kanë me uniformat blu, pavarësisht se aktualisht policia ka hyrë në një fazë vetpastrimi. Kemi parë her pas here që informacione të grumbulluara në mënyrë operative dhe në mënyra të ndryshme të policisë kanë rënë në duar të krimit. Dhe si pasoj, drejtues të korruptuar punojës të papërgjeshëm të policisë ka dhënë në rrezik jetën e qytetarëve, ka dhënë në rrezik jetën e kolegëve dhe sigurisht që kanë çuar në një përplasje të ashpër të mes bandave. Por ky përfitim kaq i madh i këtyre informacioneve, ku do shkoj, ku do të menaxhoj, sa të sigurt jemi ne që ky grumbullim i informacioneve kaq të rëndësishme nuk do përdoret më nga këto punojës të papërgjeshëm dhe të shkoj të durët e krimit dhe ato të kenë një akses në kohë reale për rivalët apo për personat të cilët ato kanë interes. Projekti Smart City në total do të kushtoj 60 milion euro, ku një pjesë e vlerës do të financohet nga Emiratet e Bashkuara Arabe.